Edhe një ligj i hartuar nga qeveria e i miratuar nga kuvendi i Kosovës ranë në ndesh me kushtetutën. Së fundit, gjykata kushtetuese ka njoftuar se disa nene të ligjit për zyrtarët publik janë antikushtetues, pasi që Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e kishin dërguar në kushtetuese. Duke komentuar këtë vendim, juristi Arment Shkoza po vlerëson se gjykata kushtetuese mbrojti zyrtarët publik. Kushtetuese me atë gjykimin e saj e ka ruajtur sigurinë të stabilitetin juridik, pasi që edhe unë personalisht besoj se me dispozita të tilla është ofruar mundësia e cënimit të sigurisë juridike. Pas këtij verdikti, dy partitë opozitore që e quan në kushtetuesi ligjin adresuan kritika të ashpra ndaj ekzekutivit. Antari kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, Bernard Nikaj, madje qeverinë e cilësoi rrezik kryesor për rendin demokratik të Kosovës. Që qeveria ti kontribuoj zhvillimit të mbetutjeshëm të demokracisë, ajo po shfaqet si rreziku kryesor për rendin demokratik në vendin tonë. Prandaj është koha fundit që kjo qeveri të mbaj përgjegjësi për veprimet e veta në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën e vendit. Kritika ndaj ekzekutivit poti edhe nga partia e dytë, më e madhe opozitore, Lidhja Demokratike e Kosovës. Shkëmb Manaj, nga kryesia e kësaj partie, tha se gjysma e dikasterit të qeverisë kanë marrë karton të kuq nga gjykata kushtetuese. Gati gjysma ekipit qeverisës kanë marrë karton të kuq nga gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës. Në vend që të përjashtohen nga ekipi qeverisës, ata mbrohen e çmohen nga i pari i tyre. Ndryshe, partitë opozitore akuzojnë qeverin Kurti se ka shkelur 7 herë kushtetutën gjatë mandatit të saj. 307 aplikues.